Kishin planifikuar një fundjavë të bukur me familjen, si u mbyt 25 vjeçarja në kanionin e Holtës. Kishte shkuar për të vizituar kanionin e Holtës në Gramsh bashkë me familjen, mbytet 25 vjeçarja nga Lushnja. Edhe pse, Desantila Sollaku e kishte menduar pas ditën e së dielës një kohë të bukur me prindrit dhe vëllain e saj, gjithçka për të përfundoi tragjikisht. E reja u mor nga rjedha e lumit, ndonse vëllai i saj i vogël hyri në ujë për ta shpëtuar, por nuk doli dot. Fjesë e tyre nuk ishte motra binjake 25 vjeçares, e cila momentalisht jeton në Gjermani. Por si ndodhi ngjarja? Dy grupe të ndara në dy autobus ishin nisur herët në mëngjes drejt Holtës. 33 turist nga Lushnja dhe Puka kanë bëritur në Holtë dhe kanë nisur të shijojnë bukuritë e natyrës, si edhe rjedhën e ujë që fatkeqësisht të dielën ishte shumë i egër për shkak të shirave me shtrëngata. Një grup turistësh kanë hyrë në ujë me syre dhe 25 vjeçarja nga Lushnja. Tmerri ulurimat kanë përfshirë zonën ku ujë rëmbeu 25 vjeçaren me profesion fizioterapiste, 4 fëmijë dhe 2 të rritur. Burime në vendin e ngjarjes kanë bërë të ditur se ndërsa pa motrën që po e merrte ujë me vërshim, vëllai i saj është hedhur për ta shpëtuar atë, bashkë me të dhe një afërmi tyre, por nuk ja dolën dot. Trupi 25 vjeçares u zbulua rreth 500 metra larg vendit, ku ishte marrë nga rjedha. Mjetet e ambulancës, zjarfiksit e Gramshit po lumbarët mbëritën në vendin e ngjarjes. Nisën kërkimet për gjetjen e trupit të pajetë të vajzës, ndërsa vëllai i saj mundi të shpëtojë. Për shpëtimin e personave të rrezikuar nga mbytyja për shkak të rritjes së ndjeshme të nivelit të ujit, ndërhyjnë po lumbarët dhe forcat e RNEA-s. Personat e rrezikuar kishin humbur kontaktet dhe shkaku ishte bërë rryma e fuqishme e ujit. Ndërkohë vëllai 25 vjeçares gjatë përpjekjeve për të shpëtuar motrën ka pasur dëmtime dhe për këtë arsye u dërguar në spitalin e Gramshit për të marrë ndihmë mjekësore. Ngjarja e rëndë ka ardhur për shkak se turistët nuk kanë pasur informacionin e duhur për terrenin e vështirë dhe nivelin e ujit që ishte rritur ndjeshëm për shkak të rreshjeve të një nate më parë. Mësohet se dy grupet ishin të ndarë në dy autobus, në 18 dhe 15 persona, por që nuk ka pasur njohuri rreth zonës dhe janë shpërndarë në grupe të njohurish. Zona në fjalë nuk ka mundësi komunikimi me telefon, çka ka vonuar dhe lajmin drejt policisë dhe ambulancës së Gramshit. Fatmirësisht, grupet e shpëtimit arritën të nxjernin nga kanionet fillimisht 4 fëmijët, ndërsa më pas vëllain e viktimës dhe mikun e familjes, ndërsa 25 vjeçaria u gjetë pa jetë. Ndërsa turistët e tjerë që ishin pjesë e dy grupeve që po vizitonin kanionin e Holtës, mësohet se nuk kanë pasur probleme. Gjithsesi, policia ka vijuar krehjen e zonës për t'u siguruar se nuk ka persona të tjerë që kanë nevojë për ndihmë. Vitet e fundit kanionet janë kthyer në një nga vendet më të vizitueshme të turistëve vendas dhe të huaj.